O me prap me birra ti. Ashe mirë. Ha ma burse. Ai lbar për miq të vërtet, mos e gjat polerët. Po kthehem se do e pim mbrapsht. Hajde gëzuaj. Hajde gëzuaj. Kush rrinë gjatë të që do thotë prapë pas ke pije derë. Kush thotë? Pak ojë. O nja, pas kanë gratë, mos e bri mendjen dhe ti. Pak o dorohet a jo, bo, ma. Bo, bo, bo. Për men qenin, boj gati i shkopin i thënë se. Timi! Pa pa erdhe, herdhe. Mirin? Këtu prapë të. Pse ku të ri? Në hane? Këtu prapë të. Njep në qimi lek. Që të thënë? Njep në qimi lek, po të thënë. Që të thonin se po mbjesi si nga to me maska, mjep 100.000 lek se do të vras. Ska më, ku t'i gji? Që të them edhe një njërë, mjep 100.000 lek, mjep 100.000 lek se e di që të bëj, të nëzirë namin mes këtyre, e të bëj rezil për para shokotën, e për para gjithë mahalës, se kam gjithë, kam gjithë kohës që vetëm të kërkoj ty në për mahalës, a kuptove apo jo? Më cili 100.000 lek tani, asë 100.000 lek shkam përdo, asë 100.000 lek shkam përdo, asë 100.000 lek shkam përdo, asë Nuk i ki nas një vënd pa marru në 100.000 lekësh. Që 100.000 lekësh të ti? Të në që mboj 100.000 lekësh, 100 lekësh më po? Ika një, gjithë prash. Mu po të thëmë... Qikë më s'mkërë nërëvat se disi jam aja. Po të thëmë, e di qafë du të bëja po e... Qa po se më fliqë, se dy njës, më fliqë. Po të do të të fliqë, po të të qisë të të venet po të bëja. Po hikar drejq, kik, kik. Mirë, po i ki. Po nuk erdhe në shpi me 100.000 lek, mbajemen që do të bëjë, dua 100.000 lek në shpi, ka që përthë. Shjeka e, taq, 100.000 lek shë jakë në banit sot një jakë. Hitë shna ka pjell, be laja më me shpisë sot. Kishë në një allë? Valaj, kom pa gru, po gru si kjo s'kom pa një e. Gjeni më dhe, 100.000 lek për dit do ka 100.000 lek. Shmeni më dhe. Qar do thoshe, po këta vaz kanë gratë ota mangë. Po që vazi për dit nga 100.000 lek, pëse që bono banke? Po kjo. Për dit. Po për dit edhe për dit nga 100.000 lek. Jem të reziti, për dit nga 100.000. Pare, s'ka kose ne dyherë në dit vje i kërko, po për dit për tem ka 100.000 lek. Tu, amu. Po ku i argjon tër to lek që merë njërë? Ko di gjon më dhe se ku i argjon? Po mirë më, se kur jo s'ta dish. Ku vete i prish tonë nga në 100.000 lek gjdo ditë? Pa ku di gjonë mërë dha? Se mos i kam dhonë i herën.